Ky është horoskopi ditës së sotme këtu në Gota News. Dashi, një ditë mjaft interesante parashikohet për të lindurit e kësaj shenje. Ju këshillohet që të mos i lini mundësit të ikin nga duart, pasi mund të ndërmerrni një rrugëtim të ri. Rrugëtim ky që do të vijë në sajt të ndërhyrjes ndonjë miqësie, ku do t'ju jepet dorë në sferën profesionale dhe në fushën e ndjenjave do të ketë rikuperim. Demi, në ditën e sotme pritet që të përballeni me probleme të natyrës ekonomike. Do të keni shpenzime të shumta edhe të papritura. Do të dëmtojnë portofolin tuaj duke i gjetur veten në vështirësi lidhur me menaxhimin e financave. Bëni kujdes në raport me familjarët dhe stimuloni dialogun në mënyrë që të shmangni keqkuptimet. Binjakët, mundohuni që të bindni veten se ndonjëherë mbyllja e një kapitulli është zgjedhja e duhur për t'u ndjerë më mirë dhe në sferën profesionale. Mundohuni që të shikoni drejt të ardhmes. Në sferën sentimentale do të ketë përmirësime. Mjafton që t'i kushtoni më shumë rëndësi dashurisë. Gaforia. Këtë ditë të shtunë do të ndiheni të lodhur, sidomos në sferën profesionale. Ndoshta jo çdo gjë do të ecë siç ju dëshironi. Përkundrazi, ka disa çështje pezull të cilat kanë nevojë për sqarim dhe për shkak të tyre do të ndiheni nervoz. Mundohuni që të kërkoni ndihmë. Luani. Dita e sotme nuk do t'ju gjej as pak në humor, ku do të dominoj lodhja. Keni nevojë që të pushoni më mirë, ndaj mundoni që të bëni vetëm gjëra të domosdoshme. Shmangni përplasjet dhe diskutimet. Ju këshillohet që të shtyni për ditë tjetër problemet dhe diskutimet, edhe nëse kanë të bëjnë në sferën sentimentale. Virgjëresha, e shtuna për ju përcaktohet të jetë një ditë rikuperimi në raport me të mëparshmet, ndonse ka ende një situatë stresuese me të cilën duhet të përballeni. Mund të ndiheni të lodhur fizikisht dhe mendërisht, dhe kjo gjë do t'ju bëjë disi nervoz. Përfitoni nga kjo ditë dhe mundohuni që të relaksoheni. Peshorja, dita e sotme do të jetë një shtunë shumë pozitive, gjatë të cilës mund të merrni lajme të bukura të cilat nuk kanë të bëjnë me sferën profesionale. Ndërsa sa i takon ndjenjave, situata do të jetë më e mirë. Mjafton që të mos fiksoheni pas të kaluarës dhe historive të cilat tashmë kanë përfunduar. Akrepi, plot stres dhe nervozizëm do të jetë dita e sotme për ju. Po thuaj në të gjithë pjesën më të madhe të ditës do të ndjeni lodhje fizike dhe mendore. Ndaj, mundohuni që të gjeni mënyrën për të qenë në formë. Ju këshillohet që të mos e lejoni veten të pushtoheni nga disa kujtime, pasi është momenti që të shikoni përpara dhe të bëni projekte të reja për të ardhmen. Shigjetari, një fundjavë as pak e qetë ju pret. Ju këshillohet që gjatë gjithë fundjavës të jeni të kujdesshëm në çdo drejtim. Duhet që të shmangni sforcimet fizike. Sa i takon ndjenjave, duhet të jeni më të kujdesshëm, pasi do të ketë probleme dhe ju nuk do të ndiheni as pak rehat. Duhet që të kujdeseni që të reflektoni para se të flisni. Britsjapi, një shtunë interesante ju pret. Ky muaj do t'ju favorizojë të gjithë ata që duan të jetojnë larg një të kaluare të vështirë. Së shpejti në jetën tuaj do të shfaqen njerëz të rinj dhe do të ndryshojnë jetën. Takimet e reja sentimentale mund të jenë mjaft të rëndësishme. Ujori, gjatë kësaj dite do të përballeni me disa vështirësi në raport me të tjerët. Madje edhe në dashuri, situata nuk paraqitet e mirë. Kjo vlen edhe në sferën profesionale, ku duhet të tregoni më shumë durim. Projekte të reja ju presin, por do ju duhet pak kohë që të vinë. Shumë shpejt do të keni kontrollin e tyre. Peshqit, mund t'ju ndodhë në ditën e sotme të debatoni dhe të keni disa momente jo shumë të këndshme me njerëzit e dashur, por këto debate të shërbejnë mirë për të kuptuar më mirë problemet mes jush. Këshillohet që të tregoheni të matur me fjalët që do të thoni. Ju presin orë të cilat duhen jetuar me më shumë kujdes. Mos haroni të bëni like dhe subscribe kanalin Gota News për të rejat më të fundit nga vendi dhe bota.